Luan Krasniqi është rritur në Kosovë me 7 vëllezër. Në vitin 1987, ai ishte bashkuar me bajtë të tij në Gjermani. Mendoja se Gjermania ishte ashtu siç e kisha parë në televizor, si dallësi apo dinastia. Kujton fillimisht ish boksiri i njohur kosovar. Dhe më pas jemi vendosur me familjen në Rottweil. Kujton legjenda e boksit kosovar, i cili bëri karrierë të jashtëzakonshme në Gjermani. Ai fillimisht punonte dukët shtunave, në kompaninë në cilën punonte bajti, një kompani makinash. Luani kishte përfunduar shkollimin që kishte të bënte me tregtinë dhe kishte punuar në një kompani ndërtimi. Në realitet, unë gjithmonë isha i lodhur për të shkuar në ushtrime, kujton Krasniqi, hapat e parë të tij në Gjermani. Megjithatë, ai nuk e la anash boksin dhe shumë shpejt i shiroi rezultatet e para. Në vitin 1986 në Olimpiadën e Atlantas, përfaqësoi Gjermaninë dhe fitoi medaljen e bronzit. Ndërkaq, më pas u bë kampion Evropës dhe ishte shumë afër të shpallej edhe kampion bote. Në vitin 2005, mund të bëj boksiri i dytë gjerman në histori që mund të shpallej kampion bote pas Max Schmeling. Mirpo, në luftën vendimtare kundër Lemon Brewster, në shtator të vitit 2005, humbi me nokaut teknik. Me këtë rast, edhe Joshua Andra për të bërë kampioni i parë shqiptar i botës. Kurse në vitin 2011, Krasniqi u pensionua nga boksi. Si të qoftë, edhe pse nuk u bë kampion bote, karriera e tij e pasur nuk do të harrohet kurrë. Luani ka ditur t'i gëzoj shpesh tifozët e zjarrit shqiptar të tij, por edhe ata gjerman. Dhe Krasniqi e ka përsëritur shpesh se u është shumë mirënjohës gjermanëve për mundësinë që ja kanë dhënë dhe krejt shqiptarëve për mbështetjen e vazhdueshme.